Stili unik është ajo që të gjithë aspirojnë ta kenë. Mjeshtria ta zbërthesh mirë stilin në modë përmes rrobave e mundëson më së miri këtë. Që nga momenti kur Caltrina përdori lapsin për herë të parë, ju bë pjesë e pandashme rutinës së saj. Por, çfarë ndihmoi atë të gjente stilin e saj artistik? TikTok-un shredim krejt e kena përdor shumë gjatë kohës të karantinës edhe vazhdojmë ta shetutja ala me përdor. Mu më ka një mu shumë me urrit si biznes, po edhe me shfaq kreativitetin tem aty se gjatë karantinës nuk është asë që kena pas që ka me bo tjetër përveç se me provu sa në treja, me eksploru sa ma shumë edhe kom shfrytzu edhe më ka një mu te për shumë. Kom bo seri të lojlojshme diri sa edhe më ka ardhë ideja për rroba që ka pas shumë sukses edhe hala ka sukses, kështu që pritet me urrit hala ma shumë. Pas ulumtimit të gjithë si përfaqeje në të cilat vizatimi është i mundshëm, Caltrina arriti të gjente një ekuilibër në mes profesionit të saj të artshëm si stiliste, të cilën momentalisht po studion dhe talentin e saj në artë. Pikturimin rroba nuk është se ka qenë shumë i vështirë dhe nuk është se ka shumë dallim prej si përfaqe tjera, vetë se një detaj i vogël është që do është murujt shumë mësë me bo gabime, për shkak se nuk më në shasë me mbulu edhe asë me fshi. Edhe të e krasu që kom shumë eksperiencë me pikturim në plotë si përfaqe, si që është në mure, në fletë, në drure, edhe në qka dhe tjetër, nuk është se e kom pasë shumë probleme dhe jem ambientu shumë shpetë. Robat mu e mi siguru e dhona, mundet mi siguru edhe klienti, edhe pse shumë mundësi e mirë për klientin mi siguru ata, se për shambull ka roba që është grisë, ose është prishë, ose ka një njollë, ose diçka dhe mundet me mbulu me një punim shumë të bukur, që është mundësi shumë e mirë, si me thonë, me reciklu që atë roba dhe me vesh prapë. Evoluimi i modës po ju mundëson të rinjve opcionit të pa numërta në eksplorimin e stilit të tyre, dërsa Caltrina është këtu vetëm për t'ju ndihmuar më shumë. Përkej sa ka këgja shumë sa i përket këty në robave handpainted, sepse edhe më në shmi bo customized, dhe me thonë me qëfar do figure që ti dëshiron, po edhe është diqka unike, edhe është diqka e rinë Kosovë që nuk e bojnë shumë veta, kështu që edhe zakonisht janë klientat matri, moshatar, po di moshatar të mi, të të mdët vjetë, që si mosha matri janë adoleshenta shumica, edhe janë, s'po di tash, ka figura që ju pëlqenjë shumë, për shembull me anime që janë, ose me një karakter të preferun t'yne.